Unët grite, qashmëj me bu, qashmëj me bu të grite. Qele, sa të ti shuj se... E kjo është du në ku tërpema, Linda, feministe, më ndihmo. O, mje krosh, unë ty tut ma e kejt, a më që sa në kupi. Buna ljope gjau, kap shojnë, a. Esa. Po je i lep, unë e luj. Shujte. E roki vetën për monitori, pa më të plavë.